Jon Gjoka në pension, 15 vite punoj në minierën e spaqit në Batër, puna e vështirë në kontakt të vazhdueshëm me pluhurin, lagështirën dhe grimcat e metalit, i ka prekur mushkërit dhe është diagnostikuar me silikoz. Nga kushtet e vështira që ishin, ne e morëm edhe smunje të cilët të pëjvojmë sot. Smunje profesionale, silikoz që quhet në gjuhën. Jam shtruar 3 herë në kur ishte spitali në smunje profesionale, tani është mbyllaj. Nga jo çfarë i kanë thënë mjekët, 65 vjeçari tregon se sëmundja ju shfaq për shkak të punës së vështirë në vite. Pneumologët thonë për Report TV se silikoza është një nga sëmundjet më të hasura tek pacientët që kanë punuar në minjera. Mushkërit mund të marrë mbi 60% nga frymëmarrja, saqë kemi arritur me pompa. Përdorim dot frym 3 herë në ditë. Nëse do flasim pastaj për pjesën dërmuese të sëmundjeve profesionale që pjesa e pneumologjisë merret, ne do flasim më shumë për pjesën e minierave, sepse ato janë edhe profesioni i cili ka ndotjen më të madhe. Duke punuar në një ambient i cili ka detyrimisht pluhur, ne hasim të këta pacient sëmundje që i themi silikoza pulmonare. Mjeku pneumolog Arben Tanka në Spitalin Qendror Shefqet Ndroqi tregon edhe vështërsitë me të cilat përballen pacientët që vuajnë nga sëmundja e silikozës, nga vështërsitë në frymarrje deri tek ecja në rrugë të gjata. Këta pacient kanë vështirësi në kryerjen e punëve sado të leta për ta, ata kanë vështirësi në ecje 100 metra, 200 metra kur ngjisin shkallët, pra ndodh një restriksion i kapacitetit të mushkërive. Probleme në frymarrje dhe mushkëri ka shkaktuar puna në minjera edhe Abdyl Nelit, i cili ka punuar 31 vite në Batër të Martaneshit edhe në Bulqiz. 68 vjeçari krahas problemeve me mushkërit, është i diagnostikuar edhe me probleme të tjera shëndetësore. Unë vuj nga mushkërit, ka rreth 20 vjet që vuj nga mushkërit. Nga mëlqia e zezë, jam edhe me diabet, me insulinë. Dy ishminatorët tregojnë për Report TV frikën që i shoqëronte çdo ditë në punën e tyre. Vetë fjala minjerë ka vështësi. Ne jenim 1600 metra thellë dhe nuk kishim sigurt as 0% a do dalim apo do dalim. Ja rrezikun vdekjen e kemi pa disa herë me sy. Ka dhe rrezik që minjera. Shokët tonë i kemi nxjerrë copa nga minjera, më thënë. Nga që janë shemë, mi thjallë minjere bloqët, i kanë zonë. Me sëmundjet profesionale janë kryesisht pacientët që kanë punuar në minjerë, industrinë metalurgjike apo ata në kontakt me kimikatet.